Pas rikthimit të bujshëm, Elsa Lila nuk ndalet. Këngëtarja i dërgon një mesazh publikisht Piro Çakos. Elsa Lila është bërë pjesë e Instagramit prej disa ditësh. Ajo ka vendosur ta lërë pas të shkuarën e erët në Itali dhe ka vendosur të rikthehet në muzikë. Pas lajmit që dha më herët se po vjen me një këngë, këtë radhë Elsa ka rikujtuar edhe një ndër këngët e saj më të suksesshme. Bëhet fjalë për bashkëpunimin me Piro Çakon me titull Diferenca jetë.